Shikues të dashur të DTV, përshëndetje. Jemi këtu në sheshin e Prishtinës, ku komi pyet qytetarët se një shtet, a ma mirë me pas një president apo një presidente? Cilit është ma e mirë, një dit? Vendimi jetë për Kosovën? Për? Për Kosovën? Për presidentin, a përgjësisht për Kosovën? Përgjësi, për Kosovën, a ma mirë është me pas një president, a një president? Cilit është pa i mirë, njëjtë barabartë, si president e si president? Po për femra është ma mirë të është në kuën e sudit. Pse mendimi jetë? Se ma mirë është se nuk kanë pas për kraje asë njëherë. E për ata është ma mirë me qenë femra sa më shumë. Një presidente. Arsia? Arsia është te vios asmonis, thjesht, nuk ka me zoja, nuk ka me meqme, i një gjutë botës, veç i natin kërë që ka, me zoja nuk ka. Kur në historijin e vetë Kosova edhe Shqiptaria, kur nuk kanë pas presidente ma të mjësë vjosa? Si zish për thëmë, unë se një se gjenerat, jëm i më shumë, se këmë njoftë kur, po ashtë me dëvartjet, shumë korekte, shumë me drejtë, ka zemër të madhe. Ashtë të re njështë, më në di, na nuk i dojmë njështë të meqëm, na jemë, a di kush jemë na? Na jem njerëzit ma, ka njerë ma somalezve vim, se na duhet mi përkroh njerëz që dinë dhe që e qojnë shtetin për para, jo mi apos i nati ati e këtia, belbonit e jesë pëtjen, e pëtjen, marë, turp, që ku jemi që 23-4 vjetë mas lute, si jem kërkun, në stat jem të numru, në apë pari jem, hala, të një dalin ata flasin, la, marë, vjosën me këndrështu është turpi maj malë, s'kem na moshkujt përgadit për president, vjosa është shumë përgadit, për një, përse dhe sërgjës për të thamë, s'kem, është edhe shpirtin e mi, edhe shkollume, edhe gjithë shka, meqme. Më varet kënd, më spari president apo president e më varet këneke, ndoshta ma mirë me pas presidenti se president, po ndoshta o president se presidenti, këtu është një shka shumë relative, s'moj me thonë, cëllë ma mirë me pas. E këm gjallin kështë përgjini? Një po të japi, përgjini, një po të japi. President më të sukseshëm, se sa ati vjeti e agën, Kosovës ka pas. A ma mirë me pas një president, a një presidente? Varët e krejt, që shove që gati ma mirë, për një akon ma mirë një presidente. Ta ma mirë me pas një president, a një president? Një presidente, sigurisht, e është me mirë. Për qëfar arsie, ta ma mirë më të mirë? Po, janë ma drejta, pak janë ma, së janë të korruptu me kështë. Mirë me pas një president, a një president? Nëse jo të mirë, cilin do qoftë, vetëm e qeni mirë, mësë jeti korruptum. Basë suksesëv, deri të ne ma mirë një presidente, ka qenë veç me qeni edhe një president ma shkull, pse jo, që tregoj ti sukseshëm normalisht. Presidente. Pse? Se femna nuk kam për t'interesin a meshkuj. Meshkuj të kanë interes, a? Meshkuj të kanë ma shumë interes. Në interes në qka? Në vore tash. Përparsi femrëve. Edhe ato, a? Po. Gjithë këna femrat përparsi? Gjithë këna. Pse si pas me njëmi të? Po, dhe tash pak femrat kanë qenë... s'kanë qenë në barabarta me moshkuj, e kështu, do të mjëdhëm përparsi për me. Inderum? Një iniciative mirë, tash parlamenti 43 më duket përqenë dhe dishka jenë femra, shumë një gjesti mirë për e tyri. Pa, gati s'ka shumë rëndësi, edhe presidente mirë a shumë. A femra moshkën? Mimin tim është cili tjenë ma jaftë. Një shtetë, a ma mirë me posë një president, a një presidente? Presidente. Se mendimin? Po ma mërmenja që femra ma shumë ka përparësi. Një president, a një president? President. Qa ka rëndësi? Vetëm letë jetë, letë punon mirë për venin e vest, ka rëndësi asa, është president, asë presidente. Po pse, për qka? Qka për ju pengon a është presidenta? Po ama mirë me konë gjinin ma shkullura, thëmë. Pse të përshkollit e gjinia? Qa lidhje ka jo? President jo president, kryen një funksion në një shtetë. Po, edhe duhet me qenë fat i asaj populate ku kanë presidentin njeri edhe të përgaditun. Letë jetë edhe presidente. Ma mirë me pos një president. Pse mendimi e? Po mendimi e mune, si përfaqësuesi avokat,
i kam si në komponenta tri elemente kryesore për cilat te ne, për shkak mentalitetit, vendoset gjithmonë pak për çdo veprimtari që do të mirë një akvendim, pak do të me pas një loj pak trimni, guximi. E te na, sa respektojmë ambigjinien femnore me pasot hece, pak për mdo kësë jenat papjekur. Prandej, është për si presidente me zilë, është lëmëturi, po te na hala mentaliteti nuk është i kjartë. Prandej, gjithë mund e do forcen pak në përcaktimin e marës e vendimit ose gjykimit ose zilë. Prandej, për këtu, që na kemi ndru të e një tashke, kemi këto, për herë të pare kemi shtinë. Me gjithë se tash edhe femnat edhe ato me përcaktimin e masave ligjore që i kemi ndërmarë, të jodhon një garancion që nuk u zënë trajtuat, nga smuat, femna, të nëtë pak e ka një prioritet, po halatë për ndukët nuk e në pjekë atë kushtë. Përndaj për këto, po thëmë, ma mirë edhe më të tje, dire sa pak të përmëmi, e shola në nështë të mështë po himë, në rëndin e njerëzit kur të rrume, në Evropë, në dreshe, e i del një shola një femër për sëtë, mirë që më të në prikë, jo, e mirë është, e zoja është, ka inteligencë, ka dhe primtari, njef politikë, e sëri të jetës, mirë po, kërë o qashtja për vendosë, që pak, do se shqiptartë në e kemi e si principë, që kur ishte aji, këtu në bisët nusë, asë një nuk u dhe kemi fullë, që për dërë ke dhunën, e ta, sta më në lirumë për kriteriumin e jetës, ja nuk banë që filoni banë. Këpëtanë për atë, të thëmë, apet më mirë dhe sa, me gjithë se presidente së dështë mirë, po edhe në të ardhëmën, nështë ta mësë po kryjomi, mësë po vendjesomi, mësë po vim dhe e taj, se për që to sile që shpikena të këtë dhe sëtë, unë e posa qarishtë, mas shumë të jem të ujtë me lëndë për cilën të ikëm që kanë parashtesë kërkes pa ditë që kanë dhunë familë. Nuk di shka më të bunë. E gjithë mund të pëtrajtojnë e përdojnë me lëndë fajtore e femënë. Për atena pjopë një prioritet, për gjithë pje prioritet, edhe konventa evropionë, edhe ndërkomtare, edhe na. E pak o nëllë, se këtu në më këshkanë, ajo është me përmë që shdojmë na. Unë e këtu kështu, nëj, unë e këtu veprej, unë e bëj, nuk bënë. Ata që moshkoj që është president, edhe kesh përdurë, edhe sot për shato përsa, na po kemi sot të lëshë. Se femnat janë edhe të ma me cipume, edhe janë ma të padhonuna në kuptimin e mordjes e jashtëkitjes e edhe besa pak janë edhe ma të dhemshme. Si pas mëndimit e jam, është a mi edhe për azit gjinora, o gjinie bukur është. Vetëm gjinia i ndonë, nuk është më rëndësi, a mojti Merkel atë 12 vita, sa mojti, do më honi të takë gjinis femnore, nuk që përishë, nëse është e meqme, qoftë moshkull, apo femën, nuk ka më rëndësi, më rëndësi është me udhëhesh shtetin, gjinia nuk ka përparësi në atë kuptimin e kokë, e inteligencës. Unë me ndekë kështu që vjullësa është, se më nëherë fokusur në atë vjullësa, është një e pazavesushme, asë gjithë si më ngonë, e digjuhën, e shkollume, besa inteligente, e ka kundërshtu një varbë bashkimit e Europian ka drejtë, sa është presidente shtetit, ka drejtë, dhe më onë një shtetë nëse se kundërshtuën, atëherë po pajtu është me gjitha senet. Kë njëri shunë, dhe më onë pajtu është, po e ka ngri zonin që i di ligjet, me ndoj kështu që respekt për presidentin, qoftë moshkën apo femen, mendimi e moshtë personal, edhe kjo është e vërteta. Një shtetë mas mirë është me pas një njëri, së shmë rëndësi gjinia e qëfare. Këtë jenë njëri i kompletu me karakter të fort, së shmë rëndësi e qëfare që është. Presidente! Pse? Pse ladies first, për gjithë qka. Oshtë edhe në sytë krejtë botës dalë më mirë, sepse femrat me naj përparsuneve. Se kemi femra shumë të meqme. Muzika.